Ngjarjet e dhunshme në ambientet e kuvendit të Kosovës janë dënuar ashpër nga ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delevi, të cilët pas seancës folën para medjave. Kjo dhunë ka kaluar masën. Këtu zgjedhja është mjaft e qartë. A doni një Kosovë demokratike apo jo? Antarët e parlamentit, stafi, policia, qartazi e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ata duan një Kosovë demokratike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar 16 vitet e fundit duke ndihmuar popullin e Kosovës që të krijojë një vend ku mund të zgjedhin liderët e tyre nga kutitë e votimit e jo mbi dhunën e armët. Ne do të vazhdojmë të mbështesim demokracinë në Kosovë, një kuvend që funksionon normalisht dhe popullin e Kosovës. Por pavarësisht kritikave që morën dhe pezullimit nga seanca, deputetët e opozitës u shprehën të vendosur në kauzën e tyre për të pamundësuar punën e kuvendit derisa qeveria të tërhiqet nga marrëveshjet me Serbinë dhe me Malin e Zi. Kjo mbledhje e dy subjekteve, ose në fakt tre subjekteve të koalicionit të pushtetit, e cila po mbahet në një sall, në një skut të kuvendit Republikës Kosovës, as nuk është seancë e as nuk është legjitime. Kosova është ndasat, është ndarë në ata që janë për zajednicën, për me dhonë teritorin e Kosovës, pra në ata që janë status neutral, që nuk ju bënë për shtypje që ka ndohë Kosovës, e që janë partit politike PDK, LDK me partner të tyre. Sot përfundimisht është përpjekja më serioze, se gotët e përfundimtare e këti koalicioni për të instaluar një shtetë policor në Kosovë, veprimet e tyre shkojnë drejt një regjimi policor. Deputetët të opozitës pas përfundimit të ngjarjeve në kuvend janë shpërndarë në përselitë e tyre partijake për të vendosur për veprimet e tyre të mëtejshme. Për Top Channel, Valmir Klaiçi, Prishtinë.